Lajme shumë të rëndësishme dhe të frikshme, një mashkull me fytyrën e një maceje është shfaqur në por rrugët tona. Qytetarët kanë raportuar se ai mashkull është shumë i fuqishëm dhe se mbyt kanë e sheh përballë. Disa qytetarë kanë kapur gjithashtu disa momente në kamerat e tyre ku shihet qartë se si duket ajo krijesë e frikshme. Jo, përshëndetje shipe. Dhe mirë se erdhët të një video e për gaming. Mirë se erdhët shipe të një loj që quhet mbyt si macës. Pa mënej, mbyt si maca. E ka shipe fjallën për një person që është e ka kryt e macës. E ka vendus, e ka prej një macë, e ka myt. Ja ka marrë likurën apo kukën edhe e ka vendus në kryt e ti. Nuk e di që shtu paka shumë e kum... Pa, e kum letzu. Shtu që shipe është një loj horror. Edhe në toj po vesh ashtu na prit e makina. Ok, skip, po mena i play intro. Që ta muzikat ku pjanisin qënë që si loja po mknaqim. Ah, yeah, 1-2, 1-2. Ah, let's go. 1-2, e din që na dy jena për njoni tjetrin. Ti se më thu që më ki pas gjithmonë në zem. Se lila, se muzika ka njerës për lila. Yeah, let's, ok. Hajde mo! E po s'ka një furgon zi, pse për gjithë mu... Qa u bomre? Vish pak, pse po ma qëtë këtë grafikën kështu? Qa u bomre shtu pa pauzën që pëm që... U kry loja? Qa u kry loja, më qiti jash në desktop, a pëshësh? E shty pa pauza dhe në SC për me hek qatë grafik. Në qitë i piloj s'ta i kryt e lojen. E din dulin e kreditsat. What the? Ok, a petët me i tash. Tash a petët pi villimit. Mja një skuja është i me qabu. Ok. Nështë ta problemi është që të posh parës që e posh. Sërë të të. Do të me abo off. Ok. Do është e se qaja mësë është për mja i qatë. Adin si kur ku të bëndë bizbliz. Dhe me thonë është qaja me CTR. Për kjo sërë të ja ka po nese. Bëse që dyjen. Ok, që kjo është mbytë si shipe, i netoj po të furgone që poroj me kukën e macës. Killer Cat-i, mbytë si Cat-i. Kiri, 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 kiri. Majtë, majtë, ajde majtë, majtë. Qështu ja bëjnë këta kiri, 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 si na që ja bëjnë majtës, ajde majtë. Ta është grafika ma, ok. Ah, furgone zi. Po furgone zi. Unë e pen, një furgone zi se e posh, dhe me thonë ku ka furgone që ati shipe. Ok, më qiti direkt në rrugë. Aha, jo jo, nuk më qiti në rrugë. Po kjo loja është e bo me kinë se unë jem konë të ejtës e rrugës, atën. Kinë se jem konë të ejtës e rrugës edhe. Nuk e di pas taj. Ok, qëfar ambient, qëfar natë, po mene qëfar natë. O, jem të po të shka për të para, a është qenë mëre. Po, në qenë është të ejtës për para meje. Po edhe furgoni o nalë që të. Vesh pak, e di se qa konë furgonën e. Furgonë është qaj mbytë si moca. Okej, ej, mbytë si moca. Oh my god, kom e mdollë ta shpikirit. Okej, u bon, terë. Ha, moca, au që mërë moca. Oh, që kjo me shpat, oh, i ka i nërvi. Oh my god, mos në thysë që kjo është mbytë si. Okej, dhe me thonë, vesh pak, po pëse se mytë. Where am I? I'm bleeding and I'm very sore. Ku jam? Jam të rjedh gjak. Edhe jam shumë i zvert. I... Vesh pak. Që ke muzika është qëtua? Okej, dhe me thonë ku jam? Po thot jam shumë... Jam të rjedh gjak. Okej. Qa mora mëre? A, kësi që i kapish ata fletat. Dhe me thonë si... Qësh me thonë? Nuk e di që shqot. Si kaps. Vesh pak, për nejna kon këtu 2 veta. Unë nuk e di që kon fjet me dikon këtu. Po me nej... Ku jam mëre kështu? A kam, okej, okay, nashtë, aaa, me qëtë senë nashtë amuj. Haha, me qëtë anë nashtë amuj me qëllë. Qa ka këtë? Ha, shkrivës? O, okej. Okay. Better save my energies for later. Pe ruj energjin për ma vunë, dhe me thonë s'po banë me vrapu, po thotë mos t'lodhna. A i mbytësi nuk i di pse po qëtë mbytësi maca, kuraj nuk pi mytë ke macat. Maca i ka leqë aty. Okej, okay, knallë s'po jypë. Maca i ka leqë aty se myti.
Koka shumë i lezeqëm fëtyr. Hello, a onë shqajnë bëci maca këtu? Kam vesh di shka mi thonë se nuk përdi ku jam. Mun është bile vesh në shpi me më që më bëci maca? Okej, okay, kënë dy rruga, po një këtë qanej, një është qanej dhe me thonë. Qëka e në njërë qanej? Bëci maca! Okej, okay, tash tre, tash edhe dy rrugë këni na u shfaqen. Një këni, edhe një ani, okej, okay, atër përshkona për qëtu. Nuk po më bën njërë me vrapu. Bëci maca! Hej! A ka këtu... Qa është kjo, një kësi vërim, vëriz? Okej. Okay. Që përshjet, nuk e di, po bëse që nuk kena këtu kur gjo me bëna, është ta është një varrez e naj kuj këtu, që kjo e ka myt, ose mësë është maca që atë nuk e di. Po fakti që s'po mujën e me hec ma shpejt, për bën lojen, dyqysh që ose ajo më dik mu, që ose mujna me vrapu, është mirë, për që ose s'mujna me vrapu, që ose mujna qështu me hec, nuk e di atër që ako me bën. Që një rrug e gotë për del. Mos ta rrojnë nëse e kina adha tjetër, me thonë edhe një rrug tjetër, pas taj. Mocë? Nashta du të me thirë mocën mërë dhe delaj, se nashta... Oke, okay, që apo shopër para? Oke, okay, gjethë. Bari. Thash më sënë si qenë më dëkë. Dikush për mnjekë për mas ju. Oke. Okay. Ina to e marrë një rrug shumë të ma dhe shumë gjatë, që nuk e di... Ta një sana vynë për mu këthy, ose nashta lidhët, është si... Që me thonë, lidhët me atë rrugën tjetër atje, dhe me thonë, s'kena nevoj mu këthy. Ok, që të peshen një kontinjer, që pas ka me hi brenda. Ok. Hello? Ok, që të përduhet dishka me vendos. Mira, atë e në të e pas po, missing apart, a peshen një pies po mungën. Por me mujt me hi aty brenda. No, mos më thuj që kena ardhë në fillim të parkit. I need to use the car to escape. Duhet me përdor makinen për me ik. Aha, okej, okay, dhe me thonë që tu, pi që tu në po ikëm me kjerë. Oh my god, po nëse këm ditë hiqë, na shqipe duhet më këthym do këtë. Atje push, ku jemi kom duhet më këthy, para me në, gjela tru kena me bon. Mirë po, let's go pak ma shpejt. Dhe me thonë që tu pas ta kenë dy rruga. Ishtë pak, që ishe patëm be, një e patëm nuk jem të e ditë shqipe ka ku morë, a i dënd nuk e ditë, dhe me thonë une vetëm pak që kja rruga që shtu drejt nuk i t'ja u konë, se une në që se ku morë pinaltit, s'ko minë të mojtë, une vesh në djodhë ku mi. E që kja rruga nuk e di konë të më që mu tash, nuk e di shqipe, nuk e di as vetë. Ta shqemi ku pëdolim, nuk jem të e ditë as vetë. Se nuk ka nëjë tabela, dhe me pas nëjë tabel që të shkrun ku je e ku përshkan, është pak ma mirë për mu, pës jam të editu në kur gjonë, së jam të ditë. Oke, okay, dhe me thonë, po lidhë ka kuj park, ja përshem, qitin rrug tjetër tash. Mirë, tash përshat tjetër shka këtu. Qet, përshat këtë... telefona, po? It's too high, I can't reach it, I'm just a kid. Është shumë nalë, sënë po muj me ka, po thëtë në duhet dishka për me hypë, jem fmi, halo. Qysh beje fmi, halo, që ku e ki kape? What? Oke, okay, që ku më kape? A, mos është ke qaja pjesa që kena pos me vendos të kontinjeri më duke, ta din që u konë një pjesë. Për me vendos të kontinjeri. Ta shqkojnë atë kontinjeri në mufësha me gjithë se ku është kontinjeri mas pari. Edhe problemi është se tash që s'jam të editu në konjsh kontinjeri, mundet me na dollë këj mbytë si moca, edhe pastaj nuk i diju nëse kam e shku të kontinjeri. Pja fusëm që nej një del ku del. Jam të podi shka që atë i nalt, isha Allah është që e kontinjeri. What? Ku marrët mërë tash së është kontinjeri, ja? A pëshe, ku marrën tjetër ven? It's locked, I need a key, është e mbyllt, në duhet një qels. Oh my god. I kemi tash disa gjona na, mas pari du të me shku të kontinjeri me marë, pas taj me arë qëtu. Problemi njërë se nuk jem të i ditë rrugët, dhe me thonë që të venit qëtu nuk e gjitha që pedi kinë se ku është, po e gjitha të qysh të hec në për këtë parkin. Dhe me thonë që atje ku për lidhët rruga, unë që aty për inë, nuk e di as vetë. Shpa, unë që ki kontinjeri po.
E gjeta ma në fund kontinirin. Po mundet edhe kyme në dalpi qëtu, nuk e di se kam ideni. Shalan shikja për qëtu. Okej. Oh my god, a bën me mbyll di. S'po bën. Chelsea. Okej, vesh pa, kjo Chelsea na u dësh neve për me shku ta Jesenia Kuqe. Hello? Miau? Mau? Miau? Mau? Oh my god, mbyllë derën, mbyllë derën, a ka ushim të macës këtu me që dikush? Miau, majt, qajnë macat peshi, et peshi me ongër, ose mi, apo dënë mi me ongër, që gjeri? Gjeri! Oh my god, atë më prit, oke, bënë burë, bënë burë se kjo është vesh një macë, kjo ma shtërot me një peshk. Ej, peshk! A, që më që shkok në unë e zi atje? Që kukëm? Oh my god, oh my god, oh my god, oh, që shpoj e cka? Aj, nona jem ati që shot e c. O, zët. Që shot e c. Vish pak, po që... Oh my god, saj frik shëm. Që mërë se... O, zët, shumë shpejt është e c. Vish pak. Unë... Oh my god. O, mirë, mazi po mujt ashtë me vrapu shqipe. Mazi... Okej, okay, edhe unë ku kam ai shpejt saj. Okej, okay, ai ku ka domethënë Audiun ku kam BMW. Nëse mos ti priket. Nëse Mercedes nuk e di shipe, mirë po jam Bugatti. Okej. Okay. Ma shpejt saj. Okej, okay, vetëm unë shipe tash duhet me gjet çat kutin. O, oh, on këtu kutin jam. O, oh, vorre. Ah, më zom kopë. No. O zot për masë kam. Okej. Okay. O kam e kam shumë afër shumë pe kthej shipe kryse si ta kthej çtu është. Okej, okay, pak më larg. Duhet me shku të qaj e kutinja. O, oh, ku marrë të një shpi. O, oh, jo, marrë këtu. A mu i bile me mashtru që nejna u kolla me shku. O, zët, jenë vetëm pak. A peshe shqipe se është problem me ditë ku është qaj e kutinja kuqe, a? Sun po mu i me ditë ku është kutinja kuqe për me hop. Okej, okay, atër t'ja fus me që nejna, diku nash t'a ka me dollë kutinja. O vlo, kjo është t'u i ratë trup. Une e jëmë t'u shku ka rruga, kjo është t'u i ratë që shpi vjen ma letë, adin shërtë këtë. Oh my god, adin sa shpetë t'u vrapu, bre. Ne, që qëtu më do këtë, okej, okay, hape. Ah! Oh my god, oh my god. Vesh pak, ku morë sakic, qka me bo me këtë sakicin mëre? Vetëm pak, nuk jem të e dit qka me bo me këtë sakic. Ah! Ah! Hohohoj, mac, miau! Mau, miau! Oh my god, qka me bën me mëzon mëre? Vesh pak, qka me bo me këtë sakicin, si jem të e dit? Te telefoni me shku... Oh, zët, si jem të e dit mëre burë qka me bo me këtë sakic, pasha zotin i dit se kam a. Ok, që tu ka dishka, oh my god, që është kjusen? Oh, më smuj me prish? Prishe? Që ka këtu qelc? Oh! Oh, unë po duhet me ec! Oh my god, unë po duhet me ec! Oh. Era por në përnuja orë që unë duhet me vëzit furgonin. Oh, i, më smuj që ta shunë duhet me gjithë konsht aja dira që... Oh my god, ka dal! Vesh pa ka muj me machit first person? Ok, s'po mban me machit first person. Dhe me thanë, unë tash me sa e dim, do këtë duhet me gjithë se ku është ajo dira që ku më posën e medal. O, zët, ku me ditë mërë tash. Dhe me thanë, hyrja, adin, ku ka qenë hyrja. Dhe me thanë, aja që ku më thonën e në fillim, a, që tu koka për me ikë me makinë. Oh my god, nuk jem të po kur gjonve shem të ecë drejta. Ok, qem do këtë që tu? Oh, goj, për bas, goj, se po më zë. Miau. O zët. Killer Cat Ethan. Miau. Okej. Okay. Muj mi u thonë shqipe se ka qenë një luj e frikshme në disa roste. Mirë po jo edhe atë shumë. Mirë po kur t'ka një ky për mas, s'un ka mujt me m'kop. Se tu m'kish kop, m'kish myt. Adin mirë po për që ka që ka njerë. Adin ketu m'kop, s'un m'kop, ke.
Kështu që shi ka qenë një loj horror, mirë po shumë e shkurt. Kështu që në që ju ka pëlqyve që kartë sa ka qenë, mytëne me lajlaj, kalzoni këtë në koment, a ju ka pëlqy. Mësë arrenë që ashme modha me bo subscribe, dhe video në rrasi, rujtë zuti. Ju dhe shpasoj i falim të shim dhe gjithmonet e një juj, mirë po afshim, do shi jemi shumë shpejt në video të rrasi që vinë, mirë po afshim.